dhe mësi e Selmani, mirë më nxezi doktoresh mirë se ardhët, më... është këna ci që ju kemë sot studio. Mirë si u gjejta, falim djerit. Atëherë, doktoresh fillim e shfarë shërbime shofron një specialiste e mjekësis familjare? Uh, si që thate dhe jo, unë jam doktoresh a shëmësi, specialiste e mjekësis familjare, dhe kam filluar të punoj në poliklinikën uh, uh, matre, tash shpejti të hapur në lagjën e ulpianës, të avicinës mm -hmm. dhe pytjes hua ju kësha përgjit që uh, me një uh, fjali shumë të përgjithshme mm -hmm. do të thotë uh, mjeku familjar është ingarkuar të përcjel shëndetin e të gjithë populatës pa më moshës mm -hmm. do të thotë e përcjel uh, shëndetin e grupë moshave Të, të gjitha grupë moshave dhe familjeve të tëre. është shumë e rëndësi të dihet që përveqë shëndetit të pacientit që vijet kërkojnë dim, të dihet të din mjeku familjar edhe gjendjen familjarët të ti që farë e ka. Mjeku familjar, uh, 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 si që thashë edhe maherat, e për cilë shëndetin e gjithë populatës, do me thonë duke filluar prej uh, uh, filloj me, me gratë mm -hmm. në masë pare, mm -hmm. do me thonë shëndetin antinatal, në qovë se ajë nuk është i rezikuar prej së mundjeve të ndryshme, pas të ajë kontrolon e shëndetin postnatal, sidomos të foshnjave, zhvillimin e tyre psikofizik deri në rritje. Mm -hmm. Uh, jepë këshilla për gjithë që është shumë më rëndësi, uh, pastaj mirët edhe me uh, aplikimin e kontraceptive. Mm. Uh, qof, uh, pastaj kontrolan dhe udhehe që uh, uh, shëndetin e pacientave kronik, dhe cëllët marrin terapi, dhe Vashtu më thonë diabetikët, mm. uh, me hipertension, e shumë së mundi tjera kronike, qoftë që i ka përshkruar uh, uh, specialisti uh, sekundar i, i lamis për kace, mm -hmm. ose edhe vetë mjeku familjar. Bën diagnostifikimin dheri uh, të se cilit dhe kur nuk mund të vazhdoj a i mami mjekimin e tëre, atër pacientat i drejtanë në institucionet për kacë. Për kacë, sigurisht. E bëni një përshkrem shumë shum të bukur, po, po e shudzoj rasin të ju bëjë thirje gjithë shikuesve, nëse veç do një të inkuadroni me, në emision, ose e keni ndonjë pytje për doktorisha, numra tashmëve që i keni ndalje, e, sigurisht që e një të mirë se ardhur. Doktorisha, për menda në fillim të emisionit, sot sitem kërësorin për gjithësi, kemi helmimet. Po që ka me intereson me qenë se po shpesoj që po hi sezonin e verës, po fatë këtë me këtë sezon fillojnë edhe ankesat për helmimet të ndryshme. Cilat janë më të shpeshtë? Po, pikresht ashtë është sezona, por më se shumë të këto helmime apo infekcionit të traktit gastrointestinal, uh -huh. që faqen përshka këtë temperaturave të larta. Uh, infekcionit ose helmimet nga ushqimi, shkaktohen prej shumë shkaktarëve të ndryshme. Mirë po nësë do të përmendim vetëm ato makryesoret që e shkaktojnë. Do me thonë janë helmime ose infekcione bakteriale mm. edhe janë virale. Mm -hmm. Viralet janë ma të ralla verës se sa dimrit, ato mm, ma shumë siguresh. shprehen dimrit. E, prej bakterieve më të shpeshta, që shkaktojnë këtë infekcion, jo ja është uh, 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 bakterjet, uh, do me thonë, të, uh, që shkaktojnë barkëqitje, mm -hmm. janë uh, uh, të gjithë përfshirë, se do me thonë, me, kontanim, me kontaminimin e, e ushqimeve. Cilat janë ato ushqimet, cilat sigurisht që gjatë verës duhet të kemi kujdes që mos t'i konsumojmë si... si, si, si po, ushqimet e cilat duhet të kemi kujdes janë ushqimet që nuk zihen. Mm -hmm. Ose, për shambull, temperaturat janë ushqimet që përgraditin në temperatura tulta. Mm -hmm. Ato masës së tepërmi përfshihen nga këto bakterje. Mm -hmm. Uh, pastaj janë pëmë dhe përime që nuk pastrohen mirë dhe janë uh, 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 të gjitha ushqime që rrinë një kohë të gjatë jashtë uh, në temperaturë të dhomës. Uh, pastaj edhe ushqime që rruruhën në frigorifer dhe pastaj ato ngrohen nga dalë mm -hmm. në ambientin e dhomës edhe ato mund të shkaktojnë infekcionet. Infekcionet të ndryshme, po, sigurisht. Verës organizohen shpesh mbledhit të ndryshme, familjore, ahindje, jo, po, dhe kemi dëgjuar shpesh që... Po, është të vërtit, edhe e, e, këto bakterialet, do me thonë, një preventiv që ato mos në shkaktojnë smundje, mm -hmm. pikë se pari duhet që duar të lahën mirë, mm. edhe për atë që uh, e, e konsumon ushqimin, uhum. po edhe për atë që e përgadit ushqimin. Tavullina punu se duhet jetë shumë, shumë e pasër. Pas i, këto a që i përmendit të i përshka këtë numrit të malë të mësafirve ose restoranet të mbushura uh, mm. me njerës, ata mundohen që të i arrinë të gjitha ma shpejt, ma shpejt, edhe ndoshta mishi, si do i kafshve, duhet të zihet mirë. Nuk arrin atë pjekja në duhet? Nuk e arrin atë uh, pjesën termike, dhe mm, me thonë të... zirjen sa duhet, mm, mm, mm. që të shkatrohen, uh, të, sh, të shkatrohet kontaminimi mm. me bakterje. Pas taj, uh, kemi edhe larjen e përmendëm durve, kemi larjen e pëmve dhe perimeve në mënyrë të manë strikte, mm -hmm. vetë gjithashtu duhet të zihen mirë, mm -hmm. ambëlsina që përgaditen pauzi, mm -hmm. dhe me thonë, pri materialit që nuk është në për, që nuk i përshkon procesi tërmik, mm -hmm. edhe ato të regoj një, një rezik shmerin nga këto, nga këto infekcione. Doktorisht, ka më ka duke interesant, janë disa ushqime specifike, si për shemë dhe përmendat uh, vezën këtë rast, është uh, shumë keq mu helmu prej vezëve të preshtë, ose uh, që janë pak më me afat të skaduar, ose janë kështu disa ushqime shumë specifike të cilat, uh, ose këpurdat uh, në rastet të shumë të helmimi nga këpurdat, për qëka është ka këto rezikon nga, nga këto ushqime? Po, është të vërtet, është kash... uh, të vërtet, se e, vetë janë në vendi ku ma me qev zhvillohen bakterjet. Mm -hmm. Do me thonë duhet me ditë për jardhjën e tërme. Mm -hmm. Ka së mundje infektive të cilat e i, i shpërndaj në gjitha ndej, do me thonë edhe, edhe veza është të smurë, mm -hmm. është të infektuar. Mm -hmm. Por këtë arsye duhet me pas kujdesi, një kontrol mm -hmm. të gjithanshëm të, të ushqimeve, <laughs> që ne konsumojmë. Më mm -hmm. falë, doktorisht, në bëndë me dje regjia, e kemi një uh, shikuës që dëshiron të inkuadrot me ndonjë po. një pytje. Po. Uh, mirë më nxese? Allo, mirë më nxese. Me këpo pëse uh, Jam valuni për pështine. Për, për shëndetje valuan? Dje shëta me pyjt doktoreshët se pa do dite i kam boni analiz për celibakter. Kemi mundësje si dhe, për... dhe pak zënë studio ju lutëm se nuk po ndëgjohet mirë Valoni. Vetëm një moment, Valon. Urna? Para, do ditë dhe kam bo analizën për këtë bakterë dhe më ka dojnë pozitiv. E dhe shta me pyjtë doktoreshën që dhe më njëra ma mje për me hekit bakterë. Naj terapia, naj naj dishka tjetër njërë naturalit, dhe shta me di. Qëfar bakteri bëtë fjallë? Sigurisht është... Helibakter. Helibakter, ja. Kushtë se ka qatë helibakter, më doke gjitha. Mi shumë valion fajnë për pytjen, tani do të uh, marrë shumë për zhvijgjën, uh, sigurështë. Helikobakteri ma shumë të për zhvillohet në ambientin e luksit, uh -huh. dhe me Unë po flasë kështu bashkë me gjuhën e popullet. Falim nuk shumë e vrejta, po sigurisht, me konë matë kjartë e përshikuesit, se, se po, shpesher me tirë ma mi e këso nuk po, po, po këtu. Në shumë raste, vetë langu i lukëtit e, e, e shkatran atë bakterien, uh -huh. mirë po, të ndryshimet të ndryshme që ndodhin, mm -hmm. ajë nuk prodhohet në masë sa duhet, mm -hmm. edhe ajo bakterje është shumë rezistente, edhe fillon të, të zhvillohet. Ajo jep shumë ndryshime në mukozën e lukëthit, mm -hmm. edhe bie është mendu për paran, me gjithse studime tani tregojnë që nuk është, si është mendu, mirë për prapë rezikshmeria, egzistan, mm -hmm. dhe me thonë ajo mund të shkaktoj shumë probleme me lukë, thëndezit të mukozës e lukë, dhe të derit e vartë të ndryshme që shkaktojnë lukë, e tjera, e tjera. Duhet të trajtoj pa tjera. për hapshme, dhe me mm -hmm. thonë për cilët njëri njëri, si ashtu, për njëri u të njëri, me ante gotave, Mm -hmm. që e pinojnë që ato nuk pastrohen mirë, mm -hmm. thasht që është shumë rezistente. Mm -hmm. Edhe duhet të mjekohet. Mjekimi, mjekimi uh, do të lajmërohet të mjeku dhe mjekimi egzistan uh, me antibiotik edhe uh, me materje tjera të cilat e zvoglojnë e zvoglojnë nëse e kanë në kontrol aciditetin mm -hmm. e lukëtetë. Mm -hmm. Në thonë, aja në sasitë më dhatë e aciditetit, zhvillohet më mirë. Shtu që në disa raste, përdore në dhe këto terapi. Dhe me thonë, është treshja e artë, dhe thuhet në mjekësi, që përdoret më varsisht sa mjeku e parashet. Mundet me shku 7 dhe 10 dhe 14 dhe. Ose terapia është e rëndë? Po, përshka këta antibiotikve, se ato jënë dy kombinime. Mm -hmm. Dhe unë mendojmë mendoj që ajo do të shkatrohet. Mm. A, a duhet ndo një kujdes tjetër me qenë se terapia është të rëndë dhe përmendët të vetë kombinohen dy antibiotikë për të ambrojtur edhe sigurisht organizmin? Po sigurisht, sigur të gjithas mundje tjera, po. po praktikohet një ushqemi shëndetëshem, mm -hmm. uh, praktikohet uh, se ka një herë antibiotik të mund të shkaktojnë dhe edhe, edhe barkëqitje. Mm -hmm. Dhe me thonë, duhet me pas shumë kujdes në marjen e ushqimit adekvat, por edhe të probiotikve. Mm -hmm. Boras me marrën e antibiotikëve. Po, pro, pro, probiotik, të e kam dëgjuar po. në të njëjtën ku, apo? Po, në të njëjtën ku. Në të njëjtën ku, ko. po. po janë ato uh, amp si ampullat, vojla. Po, ka lojet mm -hmm, të ndryshme të probiotikëve, në formë të longeve, në formë të mm -hmm. ampullave, në formë të orale, po, po mendoj, po, gjitha po, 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 janë ato, po, po. edhe mund të kombinohen ashtu. Po, a ka ndë një grup mosh e cila është më rezikuar tem, nga, nga helmimi? Po, në mas shumë ti uh, rezikohen të rritë, po edhe mosha e mesme, edhe, edhe të vjetrit. Mm -hmm. uh, për paran, të fmit ka qenë shumë shumë e rralë, mirë, po tash ka fillu edhe të fmit të shprejt, të paracitet mm -hmm. shprehet. Mm -hmm. Rezik të lartë të shkakton nga se sigurisht ndodhë dhe humbja e që thojnë lëngjeve. Po. Qëtë uh, uh, janë simptomat? Si mund të adalojmë një që kemi një helmim nga ushqimi? E tash, më varsisht që mm -hmm. uh, për bakterjes që e shkakton. Për shemë dhe kemi stafilokoku në artë ose stafilokoku aureus, mm -hmm prej baktiriëve që ajo me futje në, në organizim e shkakton edhe e shkakton në e smundjene përminjëhershme, du me thonë brenda 2-3 orve. Mm, zhvillohet. Zhvillohet. Ajo në organizim futet me dur të balara, du me thonë në qovëse nuk pastrohen dur, pastaj i gjithë Uh, prej përgaditjes ushqimit, pastaj rrujtja ushqimit, uh, gjitha ato që i përmendem ma herët, mm -hmm. edhe fillon me një uh, mundim në vjelje, mm -hmm. kukdhimbje, uh, me vjelje shumë të mdoja, pastaj me, me barkqitje, mm -hmm. uh, uh, me ka uh, plokështi për shka këtë humbjeve së lanqeve të të përta. Pa. Po, uh, dhe pacienti uh, duhet të lajmërohet me një hartë të mjeku. Most së rezikë është e madhe për shka këtë humbje së lanqeve. Mm -hmm. uh, Disa provojnë edhe në shtëpe, mirë po ku, të gjendjet pak matleta, Ata mundën edhe vetë të kurohen, mm -hmm. mirë po në qofë se vjelljet janë uh, profuze, mm -hmm, edhe barkëqitjet profuze, atëherë du të lajmërohet të mjekë. Sikur është më rëzikshme është kur kombinohet kjo helmim me vjellje dhe barkëqitje. Kër këto kombinohen, atëherë janë matë rëzikshme, sepse lanqët dalin shumë shpejt dhe trupi. i trupit. Sa mm zhva -hmm. si nëzakonisht simptomat e helmimit? nga E, dhe, me këtë bakterje, kë, e, zgjohësën varsisht për të shumë imunitetit të organizmit edhe se si, se si, ato mje kohën. Mm -hmm. Qopëse mje është i shpejtë, me thonë, është shumë në ranësi që të rehidrohen, të thotë të marin lëngjët, zavënsohen lëngjët e humpura. Po kemi pas të janë kisat të shpesh, sa shka po hanë, po vjellë, shka po pëmë, po vjellë? Po, në qoftë se, se për mjekimin e tërë, ta se kjo lidhët zingjirë njëna mm -hmm. me tjetërën, përdorin ma ti për uh, kota është i longjet gachme në barnatore, që përdorin, do të këtë emi të kjo po. Dhe cilat i zavënsojnë ato. Po, në qovë se si pacienti nuk i duron edhe ato, do të thot i vjellë edhe ato, atëherë pa tjetër që duhet terapi infuzive. Mm -hmm. E kemi një shikos një telefonat, më stale, më pritim. Mirë më në Na i kua, shikos. A e kemi. Alo, Mirë Mëngjesi. Mirë Mëngjesi. Por, në një zonë. Në një zonë, deshtë atë apësë doktorishtë në këj helikobakteri nëse përdoret antibiotikë i diofdet. Uh -huh. Edhe, a duhet të shkotë pas pa taj të bëhet edhe një kontrol të mjë me për me vërtetur se a ka kalu apo ju? Falim diret për pytja. Uh, po, zonë, në qofë që mjeku e ka parashikur që terapia të përdoret vetëm një alë, atëherë pa tjetër që Uh, duhet shifet se a është zhduk uh, ajo bakteria, Tërse, a, a është prezente ende në organizëm. Në lukë. Pa im dirit shumë për pytjen, uh, ishim duke uh, folër për pjesën nëse nuk gaboj në letë quhet edhe ajë produkti që shpesher uh, mundohem të... Po, po ta shë ka uh, shumë mm -hmm. uh, përdhime artificiale, do me thonë... Loj infuzioni, doktorisht. Loj infuzioni të oral, oral. Mm -hmm. Me emrat të ndryshem. Për para kemi pas vëtëm në litin, për që ta kam bitë... Emri në litë, ah, a, që... Kujtesen e, e, e populatës, mirë po edhe këtu tjerat janë të njejta mm -hmm. me ate. Do me thonë, aty zavënsohen uh, uje, uh, materjet uh, minerale, që ka është shumë i rëndësi, masne i glukoza, e, e të gjitha këto që i hungë pacienti me antëvjellëve dhe barkëqitje. A mund të jetë vjellja simptome dhe pranisë pra helikobakterisë, me që nëse kemi pytje mjaftë shumë dhe është shprehur në populatë? Uh, po, në qëfë që uh, uh, së mundja ka, uh, ka ecë për parën, është randuhë. Atëhere mundjen, atëhere ato skuqet e, e mukozës janë bajaget të mdoja, vende vende shkaktohen mm. edhe plagë në për mukozën e lukëthit, mm -hmm. edhe sh me shumë ushqime nuk e duron lukëthi, edhe shkaktohen të vjelunat. Wow, wow, A mund të kemi tek të këtë vjelur andë një shajnë të kuqe të gjokë? Po, në shkaktohen që shkaktohen gjakë derdhje. Pas të për mukozës e atësarume ose plakëve që i përmenda që shkaktohen në lukës, mm -hmm. edhe mund të shkaktohen edhe gjakëderdje. Mm -hmm. uh, ulkuset ose plakë që i përmenden, ato janë shumë të rëzikshme sepse mund të gjakosin shumë. Mm -hmm. Edhe pacienti vasaj duhet intervenim patjetër operativ. Mm -hmm. A ka në të një moshë të saktume doktorisht që njerëzit mund të të, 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 të trajtohen ose t'ju shfaqet problemi me helikobakterje? E thashtë edhe ma herët, mosha trinore për kanë qenë matë rala, edhe mm -hmm. fëmit, si mos fëmit. Mm -hmm. Mirë po tash nuk është kaj kursen asë një mosh. Deri në pleçnin e thellë. Mm -hmm. Që po ka po e shka këto në kjo është shumice në rase ushqime? E, infekcionet. Mm -hmm. Infekcionet me këtë loj të bakterjeve. Mm -hmm. Oke, okay, atër për fond një rekomandim për të gjithë me që veç që kam filuar edhe vizitat në bregdete, ushqimet dhe po, sigurisht konsumimin e frutave. Si mbrojtje themelore që e ka dhonë organizata botërore e shëndecis, është mm -hmm. t'i lani duart të pastroni duart para gjdo ngrënje. grënja. Aj që miret me përgaditin e ushqimit, të jetë komplet i mbrojton dhe i pastrë, së mm. të mos me duar, edhe uh, si në regullave ata duhet të vendosin edhe maskat e infekcionet që janë bërëse, mm -hmm. se na nuk e dim të shpërshemul ndosht të bashkë aji personi që, që e, përgadit, e përgadit të ushqimin është bërëtës e infekcioneve të loj të kti loj. Mm -hmm. Dhe e, pastaj të lahën pëmë dhe përimet, në qoftë që pushusit e, marin ushqime me veti të përgaditura, atëhere ato uh, duhet të përgaditën dhe të futen më njëherë në ato frigoriferet po që janë për ullëtime. Po, do të këthejmë i të kjo doktorishë, kemi një shikues, uh, Mirë Më Mirë Më Nxese. Po, orë në anë Mirë Më kam, kam qene diagnostifikuar ta quj kështu me helikobakter, uh -huh. edhe kom përdur terapi për dy ovë ditë. Mas një kohë e pas 5 mujve për sëri mu ka shfaq, a për sëritjet helikobakteria sezonale se më ka thoni mje kështu zakonisht paracitet në stinën e pramberës dhe të vjeshtës, a mo nuk ka të bëj me stin fare. A një më për pyjtë janë? Uh, e thashe dhe ma heret se kjo bakteria është shumë rezistente. Ndo një herë nuk bojnë punë asë antibiotikët. Wow asë mjekimi, sepse a jënë shumicin e rastë, në i madhë të tëre uh, shkatërohët, mirë po ato dinë të mëshefën, edhe tjenë rezistente. E, për këtë arsye, masë një kohë mundën prapë mu përserit. Mm, përserit. Mundën prapë mu përserit. Mirë po saj për këtë sezonës që përmendi Zoja, uh, helikobakteri nuk është sezonal, po është sezonale vetë procesi i smundjesë. Dë me thonë, uh, uh, në pranverë edhe në vjeshtë lajmërohen mas shumë të lidhimbje të lukët. Uh -huh. Oshë të vërteta, ja? Dë me thonë, uh, vetë bakteria, mirë për ka dhe shkaktar tjerë, përveç helikobakteri që shkaktojnë uh, rëzikon ose së mundjen në lukët. Uh, Ato uh, paraciten mas tepërmi në pranverë edhe në vjeshtë. Mm -hmm. Po tash doktorish po flasim Për një trajtim, dy javë Me antibiotikë që nuk është procedurë letë Sigurisht për organizme pa. Dhe pas taj pas 4 muajve 5 muajve për sërit të shfaqet Për sërit duhet të përdoret antibiotikë E atëre vendos Vendos mjeku ordiner Që është mm -hmm. që miret me atë mm -hmm. pacient mm -hmm. Pacienti pa tjetër Për që të është Shumë më rëndësi që mos të ndrohet mjeku Ta këtë se cilin një histori një mjek, të këtë një mjek i, caktur, i regull i caktuar, e, edhe gjithmon, të caktuar. Dhe gjithmonë, gjithmonë. Edhe në mjekësin sekundare dhe tërciare, mm -hmm. ata duhet kënë kontakte me mjekun familjar. Mm -hmm. Për shëndetin e se cilit pacient që i shkon në në vizit. Mm -hmm. Se një anamneze mm -hmm. thukt, një anamneze, një, një përcilje shëndetit në jetë, dhe me thonë në mënyrë të gjatë, ata duhet me ditë. Mm -hmm. Doktore, shfa e shumë për kohën që ishtë sot pjesë e misioj të alam. Falim juve për mundësin që ma dhatë, se falim disa dherit. kom qenë ashtu Sigurisht nuk mjafto një emision, si do mos të folim e. për mjekësi në përgjithsi. Palim derit tek shtek naci. Palim derit